20 shkurt, unë nuk dalë zëvëndsoj shtatorin e Verozhës me shtatorin e Sali Berishës. Ju pëndërtoni një parti të njëjtë me partin komuniste shqiptare, të njëjtë me partin e punës. Saliu është një lloj enveri mos ka thonë një parti tjetër. Dhe është tu, sepse Edirama, partia Ediramës nuk ka zgjedhje brendshme. Nëse ju jeni një parti primare, që mbani tjetrin kandidat edhe edhe 6000 vota, 6000 vota në pas primare, doli 6000 kandidat. Nëse po thuan shumë fjalë tërë. Po prandaj po thaj pra fillë shumë, apo trëndë tashi, po ke 30 vjet as i demokratë. Partia komuniste ka qenë në shitare në vlla ka vrarë është e vërtetë, nga data është e vërtetë. Po çash e vërtetë po parë po iko iko analistët e plera, njësoj gjithë analistët e plera. Sali Berisha, çfarë partie komuniste, partia e komunizmit. Sali Berisha është krye partia komuniste, edhe kulluri i gjithësisht. Sali Berisha ka qenë sekretar partie, po lemë po çka ka qenë ai me gjakteri. Sali Berisha ka eliminuar çdo kundërshtar brenda partie. Pesë gjyshe me gju, me gju e të çrën gazetarë, gjuan aty që ne jemi pesë gjyshe të çrën gazetarë partia komuniste. Sali Berisha ka qenë artikulim, po jemi pesë gjyshe, po jo, të çrojmë gazetarët, të çrojmë media, o primë ekonominë.